fundoj, unë duhet t'ja jap fjalën zotit Dumani për një prezantim të shkurtër në lidhje me prioritetet, po njëkohësisht duke e rimar aty ku e kemi lënë me nevojat që ka prokuria posaçme në procesin e integrimit dhe detyrimet që ka për raportim ndaj parlamentit. Faleminderit. Faleminderit zonja Tabaku. Në përputhje edhe me tematikën e këtij takimi, ne kemi dërguar një informacion paraprak dhe në informacionin e dërguar ne jemi përmbajtur në mënyrë strikte dhe objektit të këtij takimi. Lidhur me vitin 2023, mund të themi që vrimtaria e SPAK ka njohur një rritje cilësore, rritje kjo që është vlerësuar edhe nga Bashkimi Evropian. Në konkluzionet e Këshillit Evropian për zgjerimin të miratuar në datën 12 dhjetor 2023, cilësohet se Këshilli vlerëson pozitivisht rezultatet konkrete të arritura nga struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe ka një bashkëpunim të mirë e të vazhdueshëm me agjensitë ligjzbatuese të BE-s dhe të shteteve anëtare. Po ashtu, progres raporti i publikuar me datën 8 nëntor 2023 nënvizon gjithashtu se struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka arritur rezultate të mbështetshme dhe ka kryer hetime për disa çështje të nivelit të lartë. Në lidhje me luftën kundër krimit të organizuar, ky raport cilëson se Shqipëria vazhdon të ketë një nivel të mirë bashkëpunimi me shtetet anëtare të BE-s, Europol, Eurojust dhe ka marrë pjesë në një serë operacionesh ndërkombëtare të zbatimit të ligjit. SPAK gjatë vitit 2023 ka luajtur një rol gjithashtu të rëndësishëm për nxjerrjen e Shqipërisë nga lista gri e FATF-s në tetor të vitit 2023, ku një nga arsyet e këtij vendimi shumë pozitiv ka të bëjë me punën e SPAK dhe citoj rritjen e numrit dhe përmirësimin e sofistikimit të hetimeve dhe konfiskimeve të pastrimit të parave. Gjithashtu, SPAK ka arritur që tashmë të krijoj një besueshmëri me institucionet partnere të nivelit rajonal dhe më gjërë, ndër të tjera gjatë këtij viti për të shënuar është edhe në shkrimi marrëveshjes së bashkëpunimit të mjetë SPAK dhe prokurorit publik europian në datën 29/6/2023. Gjithashtu, këtë vit kemi vendosur kontaktit të drejtë për drejta me shumë vende të Amerikës Latine, si dhe të Amerikës Qendrore, me homologët tanë, kemi vendosur kontaktit të drejtë për drejta dhe kanale bashkëpunimi dhe fale dhe vendosës e këtyre kontakteve edhe lufta jonë kundër krimit të organizuar ka pësuar një rritje cilësore. Gjithashtu, për të theksuar është se këtë vit kemi patur kontakte dhe një bashkëpunim shumë të mirë edhe me homologët rajonal, ku me lejoni të them që paktën 3 skuadra përbashkëta hetimore kemi arritur që të krijojmë me dy vende të rajonit, me Kosovën dhe me Maqedoninë e Veriut. Gjithashtu, prokuria e posaçme ka dhënë një rëndësi të veçantë luftës kundër pastrimit produkteve dhe veprës penale, duke ndjekur qasjen e shoqërimit të hetimit penale edhe me hetimet pasurore. Unë kam deklaruar më parë që në prokurinë e posaçme tashmë është bërë pothuajse traditë që krahas hetimit penal, i cili ka synim ngritjen e akuzës dhe dërgimin për gjykim të subjekteve të veprave penale, ne bëjmë edhe një hetim pasuror me qëllimin e vetëm evidentimin e pasurive të cilat dyshojnë që kanë origjinë kriminale, dhe viti 2023 sërish ka një rritje cilësore në gjurmimin, identifikimin, sekuestrimin dhe konfiskimin e produkteve të veprës penale, falë kjo, edhe bërjes funksionale të sektorit për hetimin financiar në muajin maj të vitit 2023, ky sektor është që nga muaj maj 2023, ky sektor është efektiv, është funksional, edhe falë edhe punës e këti sektori, shpjegohet edhe rritja e numrit sekuestrëve si dhe vlerës e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Edhe se i takon ushtrimit të ndjekjes penale për veprat penale të korrupsionit, prokuroria e posaçme gjatë vitit 2023 ka arritur numrin e çështjeve penale të cilat kanë për objekt hetimin e subjekteve të
qoftë të profilit të lartë, por edhe të profilit të mesëm, për veprën penale të korrupsionit apo krimet e tjera që lidhen me detyrën. Sa i takon luftës kundër krimit të organizuar, kemi një bashkëpunim shumë mirë me gjithë vendet e BE-s dhe ky bashkëpunim faktikisht evidentohet në progres raportin e BE-s dhe me gjërë, jo vetëm me vendet e BE-s, por edhe me mbretërinë e bashkuar, me disa vendet e thashë të rajonit, por tashmë edhe me vendet e Amerikës Latine dhe Amerikës Qendrore. Si pas skrinit dhe progres raportit e vitit 2023, lidhur me luftën kundër korupcioni, vlerësohet se ka përvarime, por mbetet një fushë shqetësimi serios, dhe KE vlerëson s'pak për hetimet që ka kryer për një sër çështjesh të nivelit të lartë. Por në përgjithësi, korrupcioni është i përhapur në shumë fusha të jetës publike dhe të biznesit, dhe masat parandaluese vazhdojnë të kenë një ndikim të kufizuar, veçanërisht në sektor të cënueshëm. Lidhur me rekomandimet e BE-s, si pas skrinit dhe progres raportit, në adresë të SPAK janë cilësuar tre rekomandime. Dhe me njëherë pas publikimit të raportit, SPAK mori takim me projektet asistentës të bashkimit evropian për të diskutuar mundësinë e marjes së masave dhe përgatitjet të akteve në ligjore të nevojshme. Një ndër rekomandimet është përgatitja një udhëzimi të përgjithshëm mbi hetimin financiar. SPAK, në bashkëpunim me projektin e bashkimit evropian EU4 Focal, ka ngritur një grup pune të cilët po merren me hartimin e këtij udhëzimi dhe këtë rekomandim mund ta konsiderojmë pothuajse të ezauruar pasi në qeshor mendohet që ky udhëzim të miratohet edhe të fillojë dhe të zbatohet ky udhëzim. Një rekomandim tjetër është një politik për prioritizimin e çështjeve dhe uljen e çështjeve të mbetura. Shqetësuese ka përbën për SPAK nga rkesa e madhe, dhe sidomos dosjet e mbartura, dhe me qëllim edhe për mbushjen e këtij rekomandimi, SPAK në bashkëpunim me projektet asistencës ndërkombëtare, do të përgatisë një strategji të veçantë për këtë aspekt. Në fazën aktuale, po pritet që projektet asistencës të caktojë një ekspert i cili do ndihmojë në përgatitjen e një strategjie për uljen e çështjeve të mbartura. Një rekomandim tjetër ishte dhe përgatitja e një strategjie për komunikim me publikun. SPAK është në përgatitje e sipër të një strategjie komunikimi, të cilën po e konsulton dhe me ekspertët ndërkombëtar, por po punohet intensivisht në përgatitjen e kësaj strategjie komunikimi dhe fale edhe ndihmës nga ekspertët ndërkombëtar, besoj që brenda këtij viti kjo strategji komunikimi do të miratohet. Gjithashtu, ndërruar zonë tabakut, në informacionin me shkrim që ju kemi vënë në dispozicion, ne kemi adresuar edhe disa problematika, zgjidhja të cilave ne vlerësojmë që do të përmirësonte edhe punën e SPAK. Një ndër problematikat adresuara është mungesa e përcaktimit të qartë ligjor në lidhje me statusin e prokurorëve të posaçëm pas përfundimit të mandatit të tyre. Ja, disa propozime në kuvend që janë bërë lidhur me zgjidhjen me adresimin e kësaj problematike dhe presim që kuvendi të japë zgjidhje kësaj problematike. Gjithashtu, një problematik tjetër është mungesa e këshilltarëve ligjor, edhe kjo e adresuar ko më parë nga ana e prokurorisë së posaçme. Siç edhe ju e dini, prokurorët e posaçëm përfaqësojnë çështje të tre shkallave të gjykimit, në shkallë parë, në apel, edhe në gjykatën e lartë, gjithashtu her pas here edhe në gjykatë kushtetuese, kur gjykata kushtetuese na thërret, apo në shumë raste na kërkon edhe mendim lidhur me çështjet që përfundojnë në gjykatën kushtetuese. Dhe pasja e këshilltarëve ligjor do ndihmonte prokurorët e posaçëm, të cilët janë të angazhuar shumë në hetimet paraprake dhe hetimet paraprake marrin shumë kohë, qo fizike, por edhe mentale, po si të mbajnë lidhur gjithë kohës me dinamikën e hetimit, dhe pasja këshilltarëve ligjorë do të aletëson të punë e prokurorëve të posaçëm me qëllim përgatitjen e konkluzionave sa më profesionale para gjykatës apelit, apo edhe para gjykatës e lartë, pasi dhe standardi i gjykimit është i nivelli tjetër. Tjetër është problematikë, është adresimi nga kërkesës së shtuar. Kjo
shpresojmë të gjejë zgjidhje edhe duke përgatitur strategjinë që unë përmenda pak më parë në përmbushje dhe të rekomandimit të screening report. Nga ana ime si drejtues, është janë organizuar analiza me gjithë prokurorët dhe hetuesit për katës, me qëllimin e vetën, evidentimin e problematikave dhe eksplorimin e mundësive për të ecur para hetimit dhe përfundimin e hetimeve brenda një kohë sa më të shpejtë. Gjithashtu, një problematik që ne kemi adresuar është edhe rënja e referimeve nga institucionet publike, ku edhe nga raporti depozituar edhe në kuvënd, por edhe në këshirin lartë të prokuris, evidentohet një rënje prej 20% krahasuar kjo me vitin 2022, këtu përjashtuar policinë e shtetit, e cila ka ruajtur një trend të njëjtë në raport me vitet e kaluara, do më thonë dhe vazhdon të jetë aktive në furnizimin me referime të prokurisë së posaçme, institucionet e tjera shikojmë që ka një rënje të numrit të referimeve apo dhe të kallëzimeve. Gjithashtu, ne përvlerësojmë edhe shtimin e numrit të hetuesve të BKH-s dhe kjo më duke marrë në konsideratë se tashmë mbi 75% e hetimeve të procedimeve tona kryen prej hetuesve të byrosë kombëtare të hetimit dhe shtimi i numrit të hetuesve bëhet i domosdoshëm njësur edhe nga ngarkesa e madhe, por sidomos nga shtimi i bashkëpunimit, nga zgjerimi i bashkëpunimit me autoritete gjyqësore të huaja dhe që kërkon edhe shumë angazhim. Gjithashtu, unë kam adresuar edhe dy problematikat e tjera, si është mungesa e kompetencës për shqyrtimin e kërkesave të autoritetet të huaj lidhur me njohen dhe ekzekutimin e vendime penale të huaj në Shqipërinë nga kim të shtetasve shqiptarë për veprat penale për cilat prokuroria posaçme ka në kompetencë, si pas në 75-a të kodit procedurës penale, zgjidhja e këti problemi kërkon ndërhyrje në ligjë, si dhe munge një problematikë e fundit është mungesa e kompetencës shlëndore gjykatave të posaçme për shqyrtimin e kërkesave në fazën e ekzekutimit të vendimit penal për subjektet e posaçme sipas parashikimit në 135.2 të Kushtetutës dhe në 75.7 të Kodit të Procedurës Penale. Aktualisht këto kërkesa shqyrtohen nga gjykatat e jurisdiksionit të përgjithshëm penal. Edhe kjo kërkon ndërhyrje në ligjin e Kushtetutës. Faleminderit zonja kryetare. Shumë faleminderit.